Ngrihet alarmi, produktet e mishit në Angli kanë gjurmë bakteresh vdekjeprurëse. Britanikët që konsumojnë mish mund të rrezikohen nga një superbakter vdekjeprurës pasi gjurmët e tij janë gjetur në produktet e supermarketeve. Sipas The Sun, një hetim zbuloi se një pjesë e mishit të derit në Britani ishte infektuar me bakterinë Escherichia coli. Ky bakter mund të jetë i rrezikshëm pasi mund të shkaktojë probleme të tilla si infeksionet e traktit urinar. Në raste të rënda, bakteret mund të hyjnë në qarkullimin e gjakut duke injektuar atë dhe duke ndikuar si në zemër ashtu edhe në tru. Testet zbuluan se më shumë se 10% e produkteve kishin tendosje në cila tregon të rezistencë ndaj një antibiotiku që përdoret për të trajtuar sëmundje të rënda tek njerëzit. Produktet e testuara përfshin disa që ishin shënuar red traktor i siguruar si dhe disa linja organike. Bakteret ishin pranishme në artikuj të tilë si mishi grir, përzolla dhe bifteqe. Ekspertët thanë se testimi ishte shqetësues dhe përforcoi nevojën për monitorim të mëtejshëm. Në raportin, mjekët sugjerojnë se enterokokët janë më të përhapur në Mbretërinë e Bashkuar se sa ishte menduar më parë. Testet zbuluan se 13 në 103 monstra të produkteve organike mbartnin insektin, edhe pse ata që kultivojmë në mënyrë organike përdorin shumë më pak antibiotik për kafshët e tyre. Profesori i emeritus i politikës ushqimore në City Universitet i Londrës, Tim Lang tha, këto gjetje sugjerojnë se përdorimi antibiotikve nuk është as pak nën kontroll në pjesë të industrisë së mishit. Blerja e çdo ushqimi është një marrëdhënie besimi, asnjë konsumator nuk ka specifika me rreze X për të parë se çfarë tregojnë këto gjetje, nuk ka asnjë etiketë. Në muajt e fundit, njollat e baktereve rezistente ndaj ilaçeve janë bërë një shqetësim i madh për shëndetin. Ekspertët kohët e fundit thanë se bakteret që po shkaktojnë tifon bëhen rezistente ndaj antibiotikëve. Sëmundja ka origjinën në Azin Jugore, por mjekët e Stanford thonë se ajo është përhapur në vendet tjera gati 200 herë që nga viti 1990. Në përgjithësi, rezistenca ndaj antibiotikve ka rënë në Azin Jugore. Ekspertët thonë se shtamet rezistente ndaj mikrolideve dhe kinoloneve, dy nga antibiotikët më të rëndësishëm për shëndetin e njeriut, janë rritur ndjeshëm dhe janë përhapur në vende të tjera. Ekspertët paralajmëruan kohët e fundit se britanikët duhet kujdesen kur gatuajnë mish, pasi një lloj i caktuar helmimi arrin kulmin në qershor. Mjekët në shkollën Oxford Martin, Universitetin Oxfordit, paralajmëruan se helmimi me ushqimin nga Campylobacteri është i përhapur në këtë kohë të vitit.